fituesi 4 medaljeve në 4 olimpiadaresht, 3 herë fituesi medalje së artë në Barcelonë më 1992, në Atlanta më 1996 dhe në Sydney në vitin 2000, fituesi medalje së bronzë në Athin 2004, Piero Dima, është shënuar si një ndër kampionët më të mëdhenj të peshngritjes botërore në të gjitha kohët. Pak muaj më parë ai ka dhënë fund një karriere që nisi me ngjyrat kuqezi të Shqipërisë, por që u zhvillua kryesisht në ngjyrat greke. Rasti i tij është padyshim një nga rastet tipike të rënimit të sportit shqiptar pas vitit 1990. Në shkurt të vitit 1991, ai u largua nga Shqipëria duke u bërë në shtetas grek dhe duke garuar për ngjyrat e vendit fqinj. Sjellja e tij, thirrja për Greqinë në momentin e medaljes së artë në Barcelonë dhe shumë komente të tjera krijuan jo pak mëri për të në vendlindje në Shqipëri. Piero Dima u bën ndër njerëzit më të kritikuar, pse jo, më të urryer në Shqipëri. Shtypi etiketoi atë si tradhtar, ndërsa në disa ndeshje ndërkombëtare emri i tij u vendos në parrulla që kujtonin vendlindjen e tij shqiptare. Tashmë në moshën 33 vjeçare, ndërkohë që i ka dhënë fund sportit, Piero Dima për herë të parë tenton të sqarojë gjithë pozicionin e tij. Për herë të parë për një media shqiptare ai kujton vitet e tij në Tiranë, kujtimet për Shqipërinë dhe përcakton vendin e tij mes vendlindjes dhe Greqisë. Cila ka qenë jeta juaj në Shqipëri? Jeta ime në Shqipëri. U linda në 13 vjetor të 71-shit në Tiranë. Edhe mundësitë e prindërve të mi nuk ishin aq mira si për gjithë popullin përgjithësi. Edhe u detyrova të më marrë gjyshja 9 mujorsh në një marë edhe më ktheu ke prindrit në moshën 6 vjeç në Tiranë. Fëmi, luanim, ke rrugë Elbasanit, atje e rrishin ke gjashkacet, aty e kishim shpin. Po sporti, si u futët në sportin? Sportin e kisha në gjak, nuk e di. Bëlqente shumë sportit, luishim gjithë ditën futbol me kalamajt e lagjes, gjithë fëmijit. Kishte afër klubi studentit, aty ishin gjithë fushat. Edhe bënim, kishim organizuar ndeshje futbolli me shkolla të tjera. Përgjithsi kisha edhe shkollën, kjo bore shkollës time nga mrapa, nga shkolla Labinotit, ishte edhe palestra e peshngritjes student. Edhe ajo më sollin që kafër me peshngritjen, se shkojsha çdo pushim të madh, shkojsha nga mrapa kjo bore shkollës, e u varsha ke penxheria, shifsha Aleksandër Kondën, Eleni Kollën, Emrat, në Jana Kanin. Emrat shumë të njohur me shkritjes shqiptare. Muaren Beri, isha Gonazy Seni, Faru Kalleshin. Po vetë si vendosët të hynit pas në stërvitin? Unë isha si fmi, nuk rrisha, nuk lesha dy gurë bashkë. Edhe, është logike që nuk isha i ketë si karakter. Kërkoja, vajta e fëhyra në mundin fillim fare, ke studenti. Se nuk më paranoj në përshkëndit se isha 6 vjetë dhe gjysë atëre. Pastaj vajta ke klubi Partizanit në përshkëndit për një kotë vogël nuk më la babi me mamin, reagoj je i vogël, do të lejtë shkurë të ke përësysh. Edhe në përfundim, bas një vit e gjysë në 7 e gjysë 8 vjetë, 11 prill të 78-ës, njofta Bujar Bodinakun, i cili kise dhe atë. Pra ishte vetëm 7 vjeç e gjysë, 78. Isha 7 vjeç e gjysë, ishte 1.36-36 kile. Bujari ishte i zgjuar, shumë trajner i zgjuar. Ai klubi studentit atëherë nuk kishte pionier, ishim grupi i parë i pionierëve që ishim ke klubi studentit. Ishin gjithë çuna 15 vjeç, 16 vjeç, fëmijë të vegjël nuk kishte. Atëherë filloi gjithë puna me Niko Bunecin edhe me Bujar Budinakun në Tiranë. Isha, erdi Bujari ke prindrit, foli me prindrit, me nënën, me babën, i qetësoi, vinte në shkollë, u interesonte për mësimet, edhe kështu i bëri edhe prindrit. Që t'i jepnin edhe ata pëlqimin edhe ata t'i jepnin pëlqimin edhe pranonin me që unë të vazhdoja për shkritjen. Edhe që atëherë tutje, isha në stërvite, para ditë e mas dite, isha me fatë që në klubin e studentit ishte
Elin Nikola se kishte ishte në Institut të Fizikulturës edhe kishte ardhur nga Durrësi në Tiranë edhe kishte kaluar ke klubi studentit. E më ndihmoi jashtë mase kohën e parë, se edhe unë me shkollën Labinoti atëherë po e ndërtonin nga fillimi, po e bënin në një vend tjetër edhe aty që ishte ke kur shkon për ke rrugë Elbasanit ke Varrezët të dëshmorëve. Ishte atje më parë, pastaj e çun në vend tjetër. Edhe në kohën që po ndërton të shkolla, në shkoshim bëshim ke Mjal Grameno, më duket, se maj me njërë emin, bëshim drek 1-4, edhe shkosha bësh edhe unë me Erlinin stërvite para ditë dhe mas dite. Edhe më ndimoj jashtë masë ajo. Kur fillove të evidentohë që si një nga tri më talentuar? E filluam... Të kishe rezultate që të brëndë? 82 shin fillova me rekordet e pionjerve, filluam duken duket puna, edhe kja ndere e tuti, përse në 88-ën nuk u firmova edhe me ekipin kombëtar, me Balkanjadat, në Kladov, në këtu në Grekin, në Thessalonikin, Tofalo Kakushi, Dimitria, mesha medalje të tarta, edhe dhe në Danimark, në 90-ën kisha dali katërti, edhe në Korç, me të rriturit i katërti në Europian, edhe me të rinë prapë kishë marrë Balkanjadën kështë ndalë edhe si ekip vend parë në Korçë. Në Korçë keni qenë moment i fundit, më duket që ekipi shqiptar ka garuar me të gjithë ekipin. Gara e fundit që bëra me ekipin e shqiptar, me Shabani, Mitrën, Gogën. Ju dhe... Isha unë, ishte një dhe Dekaj, ishte në Peshtërënd, Shkodrani. A ishte kjo një ekip që premton të në atë kohë? Po, ishte një ekip shumë i madh, po me mundësi shumë të vogla nga ana e nuk kishim palestra, nuk kishim bajmën në Korçë atëherë, kishin ardhur ekipi i Greqisë, ekipi i Rumanisë, i Bullgarisë, i Turqëve. Ata haqin gjithë bashkë në sallën e madhe, edhe haqin ushqime shumë më të cilësuara, kurse ne haqin një ushqim tjetër diferencuar nga ta, dhe na kishe kapë dhe barku, të më drejten, ishe me Luanin edhe me këto qunat, edhe i kisha thënë atëre trajnerit, nuk duhet të them emrin, se është gjunafsh, e kisha thënë që që po bëjmë garë ne, i thashuna, nuk po luajmë me ta, i thashuna, në ka zënë barku nga ushimi, i thashuna, s'kemi mu që në dridhen këmbët, po bëjmë peris nga pesha, po bimë, mos hajmë i copë mishë, e tha, e petha se qapsoj Erlin Nikola në... Se Erlini kishe bërë dhe i një... Kishe thënë që nuk në jep një ushqim të mirë në ekip kombëtar. Edhe... Kur tjetëri ha një vitë në ditë, se peshkrici mishin e ka... Baze në ushqimin, se do proteinën. Edhe... Do të pësosh edhe ti më tha mua si pësoj Erlin Nikola. Kje nuk vajti më... Për 5 vjetë Erlini nuk kishe vajti me ekipin kombëtar. E kishin ndërprerë. Ju erdi kejtë që u prishkë ekip? Nga një anë në erdhë keqë, ala nga anë atjetër nuk ishte mundësi në Shqipëri si të erdhën gjerat këta peshngritës. Kishin të ardhë? Kishin. Ato që bëra unë me Luanin, me Viktorin e me Gjelilin, nuk të kishin kur mundësi në Shqipëri të bëjshim ato që bëmë. Kur i ke nga Shqipëria? I kanë në 7 shkurt të 91-shit. Pse? Cilat ishin kushtet që bëtë? Kushtet. Kushtet ishin shumë. Unë hika i fundit nga ekipi 17-dorit. Në klubi 17-dorit, në gusht unë isha në Korçë me ekipin kombëtar, kishin njërë 16 veta në ambasadat. Kishin vajtë në Amerikë, në Gjermani, në Amerikë jo, nuk kishim ambasadat Amerikanët. Ambasadat në Gjermani, italiane. Ambasadat në Gjermani, italiane, në Hollandë, kishin vajtë Alfred Settlari, kishin shumë quna. Edhe kisha ngellur unë me Zefin, Zef Kovacin, trenjerin tim, edhe Lenz Gogun. Si përfundim, gjendja ishe shumë e varët, nuk ja vlende atë bëjës e stërvitja, se gjena mërë të Zefi, ajde qik akoma, të bëjmë i qik. Po mundon të edhe e shifte gjendin që nuk kishim një oreks edhe kef. Gjithë bota ishte, shkoshen palat për shumë, i bishe zilit ke komëshiu, edhe thoshte komëshiu tjetër, hiku e jo, tani hiku në Itali. Një gjendje e tillë nuk bënd të përshtype, për shumë, unë në fund fare, garë në fundit, jo më falni, garë në fundit e kisha bërë një në Korçë, e kisha bërë në Turqi,
Ishim vajtë në Turqi edhe u ktheva në nëndorë të nëndjetës, në 29 nëndorë u kthyem nga Turqia, edhe kur pak nga cunat nga e lajgje ka rrugë Elbasanit, se ishin si punë, kumblisin 20-20 ka rrugë Elbasanit, e në thamë, po ti o gomar, u ktheve prapë, me thamë se po rrisha aty. Në no, thamë, gjendja ishte e tilë, u gjithu mundojshin me hikë në atë moment. Po pëse zjo dhe Greqin? Grekin se ju jam keni minoritet. Ju keni pasur ofertën mos gaboj jam... nga Danimarka dhe nga Turqia. Gjë para është që në Greqi ndjej vetëm si në shpinë time. Jam minoritar. Ju keni folur greqisht në familje? Kem fëmijë vogël. Gjuha e parë që mësova dhe fola ishte gjuha greke. Edhe të gjithë në Shqipëri më thrisin në greku. Mos ta them edhe kështu. Mirjana Kani për shumë një jetë të tërë, o greku, hajde këtu. Kjo ka qenë emri im, nuk edhe nuk ma thoshin me të keq, ma thoshin me për shaka. A ishte e vështirë për ju që të garonit për Greqinë, pra deri në 89-90, madje ju tha deri në 29-90 po, se keni kaluar. Deri në 90 me ngjyrat kuqezi. Pastaj mbas pastaj, më pak se 2 vjetësh. U ktheva, u erdha në Greqi, ishte shumë e vështirë. Ishte atëherë të mbaroj pyetjen e përparshme. Në 90-ën para garës Korçës, kisha takuar Ali Vukatanën, bas Europian i Danimarkës, edhe kishin Ballkaniadën e Korçës. Edhe si minister i sportit, i kisha kërkuar atëherë shkollën, Institutin e Fizikulturës, ta jap pa norma, se muskujt e peshngritëve janë shumë më diferent, nuk kanë elasticitet, nuk mund të bëjnë vrap, nuk kanë vritje më shpejt. Nuk kemi atë mundësinë që kanë atletët, që janë më elastik, kanë më shumë andohi e kjo në Greqi, nuk e di si ta them shqip. Megjithatë, Ali Vukatan atëherë ishte një njeri i ushtrisë, ishte oficer ushtarak, kishin sjell 10 bicikleta për ciklizmin, edhe kishte thënë për 100 vjet ciklizmi nuk do ketë më nevojë për bicikleta, se kujtohet se ishin në armë ose topa lufte, nuk e di. Njeriu nuk kishte asnjë, nuk kishte konkret me, nuk kishte ai njeriu që duhet të ishte për sportin. Ne kishim vënë aty njeriu edhe ai e mendoi që më tha që Shqipëria do ushtar, që ti din gjitha edhe të vrapojnë edhe të bëjnë. Ishim shifte si ushtar, nuk shifte si sportist. Dhe nuk e fituat? Edhe dash normat para Ballkanit të Shkortës, edhe si përfundim kapa 31 pikë nga 33 që ishte niveli i mirë që duhet të hysha në Institutin e Fizikulturës, nuk ma dha në Institutin e Fizikulturës, edhe mora vesh në fund fare, që në moment në fundit hyrë dhe quni kryetarit fushkrujës, kryetarit komitetit, nuk i majmën dhe emrat. Dhe ju nuk ishit në listë? Edhe unë nuk isha në listë, me gjithë atë u ra shumë nga në moralin, nga në psikologike, nuk mërësha do të këmbët. Gjithë të gjërat që ndodhen, edhe më erdhi, kisha bërë bisedimet me grekët, më prisin, mora vizë tamam, nuk i ka as, kaloj kufirin, i ka si njeri, si gjithë njerëzit. A ishte e vështirë zgjedhja për të gërëvër për Greqinë, apo në momenti që unë nisët ju e vendo, e kështë vendosur? E kështë vendosur që do iksha, nga momenti që u bë puna shkollës, edhe shifra që në Shqipëri nuk isha as një loj perspektive. Ke... Edhe ishte edhe në moshën e durë që unë duhet hiksha. Në kjo se do rrisha 2-3 vjetë e 4 vjetë, unë do isha imbaruar. Do të bëjë një pyetje. A e keni mohuar në njërë në shtypin grek faktin që keni lindur dhe keni arshkuar në shtypin? Nuk e di ku se ka mohuar, dhe kanë mohuar edhe më dje vetën se kur jam i cik në gjyq nga do të akuzuar. No, jo, është logike, duhet të shkjarohen të mobile. Unë u linda, si të thash në Tiranë, u rrita 19 vjetë në Shqipëri. Kam shok, kam mik, nuk mohohen ato. Mësova, mora shumë gjëra nga Shqipëria. Kisha gjithë të trajner, Bujar Bodinakun, Faik Nebijen, Zef Kovacin, Tole Shakirin, Niko Bunecin, ekip kombëtar. Mund t'i mohosh këto? A keni thënë ju, shtypi ka përmendur Shqipëri faktin që ju keni thënë që ose jeni shprehur mediave greke që duhet ta heqë dhe çdo pikë gjaku shqiptar që kam vetë. Është vërtet apo jo? Është turp. Është turpa, nuk do merrem me këto thashë theme. Këto janë thashë theme, janë ato që bëjnë gratë mi dystyre në lagje. Nuk dua të merrem, me të vërtetë më vjen keq.
Më vjen keq, domethënë as dua ti përmend. Pra ju mendoni. I kam dëgjuar ju thon, nuk them se jam që i djoj këtë ndalën nga veshë tjetër. I kam dëgjuar edhe më ka ardhur keq. Më ka ardhur jashtë masë keq, kan thënë gjëra pa i thënë unë. Po ti ishte për t'i thënë unë, do i thoshe. Se më s'kam as interesa, nuk kam në Shqipëri, as një gjë. Unë jetën time e kam këtu, familjen time e kam këtu, nuk kam asnjë problem me Shqipërinë. Po nuk mohojnë 19 vjetë, bërë, ishte një jetë, gjysma jetës time, jam 33 vjetë. A e dini që njerëzit kanë pasu opinion, ose kanë opinion mjaftë keq për ju në Shqipërinë? Po i shof edhe këtu unë, Shqiptarët. I shof edhe këtu. Shqiptarët më shofin me një sy kështu, edhe kur i flas shqip për herë qeshin. Se kujtojnë se unë nuk flas shqip, se kujtojnë se unë i kam inat ose i urrej. Janë gjëra normale. Po ti japësh çat ti japi gazeta, çat ti japi shtypi. Pa unë pa qenë deklarimi im, është logjike. Kjo a ju ka ardhur keq që në stadium 5 ditë më parë në ndeshjen Shqipëri-Greqi ishte një parull që thoshte Piro tradhtar në emër shqiptar. E mbani mend këtë? E mbaj mend. Është logjike. Është shumë logjike. Kur rregullon një klim, bën një klim, si edhe këtu para ndeshjes Shqipërisë-Greqisë, disa gazetarë dolën në kazan që zihen stadiumin Gjemal Stafa. Po bëjnë gati parulla për Pirën, po bëjnë gati për ekipin kombëtar. Kazan që zihen, domethënë kur rregullon një klim të tillë, është logjike që të ndodhin këto gjërat. Po personalisht ka ardhur keq? Ka ardhur keq. Pse të mos më vi keq? Tuaj bëni pyetjen e larguar në 7 shkurt atë vitin 1991. Në mos gaboj. Po. Pse nuk keni kthyer më në Shqipëri? Bën 14 vjet. Se jo se është larg, jo se është larg Shqipëria. Se jemi një dhe njët. Si që thash, jetën e kam këtu, prindrit e kam këtu, nusën e kam këtu, familjen e kam këtu, jetën e kam bërë këtu. Është shumë logjike kur bën sport në nivelin që bëja unë, ti jesh 9 muaj, me 10 muaj, jashtë familjes të në dhe më shofësh fëmijët e tu për 9 muaj e 10 muaj, është shumë logjike jo të mendosh për mos kesh mundësi të mendosh për Shqipërinë, po të mos mendosh as për familjen tënde, domethënë ishte goca e smur, nusja nuk ma thoshte që unë të isha i qetë nga ana psikologjike, që të bëj atë që duhet që bëra unë deri tani. Është shumë e vështirë të bësh shumë gjëra bashkë. Disa thoshin që u mora me autobuzat kur ishin zgjedhjet, pagova autobuza. Unë isha në Sydney, isha para Sydney 120 ditë në Kipro. Vajta 45 ditë në... Pra nuk ishe pjesë e politikës shqiptare? Nuk merë me politikë. Unë jam sportist, sporti lidh njerëzit, nuk i danë. Politika i prish njerëzit. Keni malë për Tiranë? Po, më kam marrë malë. Më kam marru shkollën e mesme bujësore. Ke... Si shkonë për në kombinatë. Po. Nuk e di, ashtë akoma shkolla. Po, aty kalova 4 vjetë, vjetët më të bukra. Isha i ri, isha 16 vjeçar. Kam përshtypjen që kur të në Tiranë, vetëm me gjëra që do vazhdoni të mbani mend janë xhamia dhe sahati. E dini që Tirana ka ndryshuar. Jo, e shoh. Kam marrë saç të televizive dhe shoh lajmet përgjithësi kohët e fundit tani që jam kthyer në shtëpi, sa kam mundësi dhe mundohem të marr vesh, më thonë shokët që është ndryshuar Tirana, ka bërë shumë gjëra, janë bërë pallate, është bërë një hotel aty ku ishte Kemal Stafa, tani është bërë një hotel ke universiteti i njëjtë. Jam bërë shumë gjëra. Nuk po mundohem ti mendoj si mund të jetë. Po... Keni miq në Tiranë, vjonit keni miq? Kam miq në Tiranë. Që vinë këtu më shohin, po kam edhe miq që nuk i kam parë, po flas kam lidhje telefonike. A do vini së shpejti në Shqipëri? Ka dhënë një lajm po... që do vini tashmë me rastin e kthimit të eshtrëve të Aleksandër Kondos. Po, është një rast i mirë për të ardhur në Tiranë, për të nderuar të shok. Do mundohem, do bëj të pamundur që t'jem aty, besoj se do kemi edhe raste të tjera më vonë. Cila është familja juaj? Familja ime... Jeni martuar me 3 fëmijë, mos gaboj. Familja ime është nusja, që ishte ish gazetare e medjave greke, edhe kam gocën e madhe Elenin, Viktorin është Çunin, është goca madhe 90 gjys, Çuni është 7, edhe goca e vogël Maria është 5.
Ju keni thënë nga gazetarët shqiptare që fëmijët tuaj flasin shqip. Jo fëmijët, më flasin shqip. Dakord. Goca e madhe flet, kupton shqipen, edhe flet disa llafe, se kisha më shumë kohë tu mersha me gocën e madhe. Me dy fëmijët e vegjël tani po i shoh. Jam afër tyre edhe po. Kush e ka mësuar shqipen? Unë jam mësova gocës madhe. Me se merreni tani? Tani jam ushtarak, më ka dhënë qeveria në ushtri, e merrem me sportin. Në përgjithësi të ushtrisë, do më dhe me ushtarët që vinë sportista, e, kemi bërë një si punë, si ta them, reparti ushtarak që merë vetëm me sportin. Prap, jam në ushtri, po merë me sportin, atë duhet kuptojnë shumica, që unë jam sportist. E dyta punës jam në Federatën Greke Ndërkombëtare, Federatën Greke, se thashë ndërkombëtare, Federatën Greke, jam si ai gjithë prezvi, ambasadori, jam si ambasador i peshngritjes në Greqi, shkoj në përshkolla, flas ke kalamajt, zgjedh talente për peshngritjen, në televizor, në gjyrat e politikës. Keni interes, e ndiqni? Po më në ndjek se më intereson që, si që thashe dhe prim, mërë para, kam dëshirë që Shqipëria të heci, edhe ti që ka bërë, përparim, edhe përparim të madhë, nuk është Shqipëria që e lashë. Është krejtësisht e ndryshme, edhe shumit sa thonë që ke shajtë Shqipërinë. Kam shajtë Shqipërinë atë tenverit, si diktaturën, politikën e Enver Hoxhës. Si që kanë shajtë gjithë shqiptarët e shajnë akoma dhe sot. Kja të e tutja, unë nuk e njofë politikën e Shqipërisë. E di që ka bërë hapa për para, më pëlqen që po bënë hapa për para, edhe me intereson që Shqipëria të heci për para, të hynë në Evropë në bashkume. Po nga peshngritësi shqiptarë, cilët kanë qenë modelet e tu? Modelet e mi, si tash, ka qenë se u rrita dhe bashkë me ata, se përsa, kisha Elinin ke klubi studentit, pastaj kisha Mirjanin ke klubi shtatëmbëdorit, Mirjana Kani. Edhe u shtërvica ditë për ditë me ata. Ata ishin atëherë emrat e Shqipërisë.